programi jon titullohet 8 për të gjithë dhe arsyet se ne pse jemi përcaktuar për një program të tillë është pikërisht nevoja e shumta të qytetarëve të cilët japin tregojnë në një farë mënyrë se është shteti ai cili ju mungon pikërisht shqiptarëve të cilët ndihen të pabarabartë. Sepse duhesht e kështu të titullohet programi dhe pse duhesht të ishte përmbajtja e tij në këtë formë siç është e ndërtuar, më së miri mund ta vërtetojmë në qoftë se i përmendi vetëm disa nga programet apo nga investimet kapitale të cilat janë bërë në Maqedoninë lindore sidomos. Ja, për shembull, 40 milion euro është projekti i cili 60% veç është realizuar dhe pritet të realizohet edhe 20% i tjetër i gjithë projektit në Gjevgjeli, ku është ndërtuar apo ndërtohet një hidrosistem i cili pritet që të shtojë prodhimtarinë e tokës bujqësore atje, dhe të bëhet fjalë për 8000 hektar tokë. Ne nuk kemi kundër projekteve të tilla, megjithatë e dimë që edhe pollohu, edhe buqet, edhe blegtorët e këtyre anëve kanë nevojë po ashtu të kenë sisteme të tilla të ujitjes, kanë nevojë që të shtojnë kapacitetet e prodhimtarisë dhe në këtë aspekt ne ndihemi të eksploatuar dhe të shfrytzuar dyfish nga ana e shtetit. Se them se jemi të eksploatuar dyfish. Njëherë jemi të eksploatuar sepse ata 20 milion euro nuk janë vetëm para të njerëz etni, por janë para të buxhetit të aplikuara nga gjithë qytetarët edhe nga ne, prandaj edhe ne meritojmë që të kemi ndarje të drejtë dhe proporcionale në atë buxhet. E nga ana tjetër buqit e tetovës edhe ata e pollokut edhe ata ato pak kanale të ujitjes që i kanë pasur në të kaluarën edhe ata tani më nuk funksionojnë. Kështu që ne eksploatohemi një herë kur buxheti kesh përdoret dhe eksploatohemi edhe për zbyti kur jemi të detyruar të blejmë rendimentet e buqeve nga Gjevjelia, nga Strumica, ndërkaq nuk kemi mundësi që të ofrojmë si buqë të tetovës si blektor rendimentet tona. Kështu që në këtë aspekt jo vetëm ky projekt ka dhe shumë projekte.